Grigrama publikon foton e rall me nënën e ti për 8 marsin. Nuk ishte se si në këtë 8 mars të mungonte edhe një urim nga djali i kryeministrit Edi Rama, ndërkohë që ky fundit ishte duke prezantuar kryesuesit e listave për zgjedhjet e 25 prillit. Grigrama ka postuar një foto të shumë viteve më parë ku shfaqet me të ëmën aktoren e njohur Matilda Makoçi. Të dy nën e birë duken shumë të lumtur teksa buzëqeshja e aktores i thotë të gjitha. Si rallëherë, ky moment nuk ka kaluar edhe pa vëmendjen e ndjekësve të cilët nuk kanë nguruar të shkruajnë Gregut në Instagram.